Mediat radio-televizive kryesore në vend kanë bashkuar zërat në një deklaratë dërguar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, si dhe për dijenia autoritetit të medjave audiovizive dhe OSBE Odirit, ku bëjnë me dije se pasi janë konsultuar me juristët përkatës, kanë vendosur unanimisht se ligji zbatueshëm për transmetimin reklamave të partive politike në fushatën elektorale për zgjedhjet e përgjithshme 25 qershor 2017 është Kodi Zgjedhor i Republikës së Shqipërisë, i cili prevalon mbi ligjin për partitë politike. Ky qëndrimi unifikuar i medjave kryesore në vend vjen pas ndryshimeve në ligjin për median, i cili në nenin 39 reklama politike, thot, gjatë periudhës zgjedhore, transmetimi reklamave politike bëhet sipas dispozitave të Kodit Zgjedhor si dhe ligjit për partitë politike. Referuar këtij neni, mediat e pavarura vërejnë se në Kodin Zgjedhor neni 84 veç të tjerash parashikon se radiot dhe televizionet private të cilat pranojnë reklama me pagesë, gjysmën e kohës totale të reklamës, tua vënë në dispozicion fala subjekteve zgjedhore. Gjithashtu në rastet e shkeljeve të kërkesave të këtij neni, parashikohet gjob me 2 milion lek për operatorët vendor dhe 3 milion 500 mijë lek për operatorët kombëtar, ndërsa në ligjin për partitë politike neni 24 fraksion 5 parashikon se radiot dhe televizionet private detyrohen të vendosin në dispozicion falas për subjektet zgjedhore të gjithë reklamat që transmetohen gjatë fushatës. Gjithashtu në rastet e shkeljeve të këtij neni parashikohen gjoba prej 4 milion lek për operatorët vendor dhe 8 milion lek për operatorët kombëtar. Në deklaratën drejtuar KQZ-s, mediat kryesore në vend theksojnë se nga ballafaqimi i këtyre dy dispozitave të cilave u referohet ligji për mediat, konstatohet një kontradiktë e madhe. Në kushtet kur për të njëjtin shërbim parashikohen dy dispozita dhe kritere të ndryshme, e kemi të pamundur të zbatojmë parashikimet e të dy ligjeve njëkohësisht, nënvizon deklarata. Nga ana tjetër, referuar Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, që përcakton hierarkinë dhe procesin ligjvënës, ligji për zgjedhjet e përgjithshme dhe vendore miratohet me shumicë të cilësuar prej 3/5, ndërsa ligji për partitë politike miratohet me shumicë të thjeshtë. Për këtë arsye, mediat i kërkojnë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të njoftojë subjektet elektorale të regjistruara në zgjedhje që të marrin masa për zbatimin e kodit zgjedhor që prevalon mbi ligjet e thjeshta e që është i miratuar me konsensus prej tyre.